Mirëmëngjes miq dhe ju të dashur Amisa. E nisim këtë ditë së bashku duke marrë një ide ju dhe unë. Se çfarë mund të gatuajmë sot? Mirëmëngjes sheftitë. Mirë se erdhe Lori. Është një nga ato ditët që normalisht fillon vapa që mëngjes. Po. Unë jam këtu sot për të demonstruar një recetë kineze. Është një stir fry rice. Por e përkthyer në shqip do të thotë një miks rizi me perime. Perime. Ose mund ta quajmë risotto. Risotto është prapë italisht. Okej. Përbërësit kryesorë është miksi i perimeve, ku përbërësit janë misër, karot, bizele, mashurka cilindrike, qepa, pak sheqer, një thelë të urdhër, pak një lukë ufomole, speci kuq dhe jeshil, tre kokra vezë dhe dy qepë bashkë me bishtë. Bashkë me bishtë. Unë kam filluar të pres specin. Specin në kuq, po. Në rrypa. Dhe pak a shumë. Do t'i referohem prerjes... Se perimeve. Perimeve. Pra në kuadrate të vogla. Të presim gjitha perimet në rrypa dhe pastaj në kuadrate të vogla. Speci kuq jep një sy goxha, është një ngjyrë që të shumë të rejtëse dhe bashkë me jeshil lëqet dhe këto misat japi një kalorit të kanë shumë recetës. Unë kam gatuar orizin jasemin, kam 1 kg orizin jasemin, kam gati, ke woku. Po. Kam edhe tiganin, se më duhet të bëjë dhe vezin, fillimisht. Por, më barojmë punën me specat, dhe po vazhdojmë me pjesën tjetër. Pra, një soj si specin e kuq dhe me jeshil. Shti, ti duhet me... Inspirosh pak me ndërrinë të ndërë, se unë nga njerë se qonë mirë ka rendi bobina, si da mos më jesë. Pra, punoj nga njerë me frena dore. Ti di që sot duhet të. Po. Atëherë bëjmë qepën gati, gjithashtu. Bishtat në formë cilindrike. Qepa faktikisht jep një shije fantastike kësaj të ashtu quajtur risotto me perime. Që du të shikosh në fund fare shia e veçantë se je për përzirë e vez, qep edhe këtu kemi kalorit e verdh, jeshile, pak të bardh dhe shia në ufës. Dhe qepa zakonisht nuk mungon të përcjet atë kini në zantë? Është një nga perimet edhe nuk e skuqin fare. Është një produkt që shërbet i gjallë. Okej, atëre merim me vezët. Tre kokra vez. Zero vaj. Okej. Interesant.
Ti në cirke që në e? Në cirke? Po. Ok. Mund të fikë gjarë, po? Dutën? Gjithashtu, dhe vezës të japim një formë katrore, paka shumë, si specet. Gjedhim specet, qepët e njëm në tas. Bashkojmë vezën. Më duhet një lukë, lutem? Po. Një përzijet letë dhe një lukë ufë molle. Shumë pak udhër. Kripën. Dhe pak nga erëza 5 star. Kjo është opcionale. Është një erëz kinezi. Me bazë yllin anis. Kështu është emri kinezëri. Po, kinezëri. Hmm? Ok, atëre, këtë dhe të alemi një anë dhe ne zhvendosemi për të bërë perimet, qepën, specit dhe perimet. Ok. Orizin kemi gati, ja ku jemi. Ok, ikim. Ikim. Ok, Lori, fillojmë me vajnë. Rreth 2 lukë vaj. Qepën edhe kripën, putem. Ky version është versioni i 1 kg oriz, por e mund të bëjmë edhe me porcione, ta marrim nga 3 lukë secila, 3 lukë mikse, 3 lukë speca, dhe mund të bëjmë një porcion për një person. Ok. Jo, është një risotto me vetëm e përime. Ne mund të shtojmë filet të pule. Po. Pak ujtë, lutem. Po. E specat. Pra nuk është nevojshme, ta shkrim që e për 100%. Dhe ketë edhe një skuqje e specin. Tu më duhet pak sheqeri. Shumë pak, një lukë qaj sheqerë dhe jetë mjaftë. Sa për të marrë atë edhësine e specit jeshilë, që zakonisht ka pak edhësirë. Pra unë do kemë parasysh, nëse do gatuaj për vetën, 3 lukë speca, 3 lukë perime. Për një racion, normalisht që nuk gatuhet për një person, por e zëmë se dhe 2 persona fillon e redukton sasin e perimeve. Nëse janë 2 persona, dhe është 5 lukë perime. Po, 5 lukë perime. Dhe 3 lukë mix speca është kuqe dhe shilë. Dhe shtonë edhe sasin e qepës, nuk është dhe thënë me gramaturë, por
Pak a shumë, kjo është baza. Perimet, lutem. Këto janë shumë këllaj, janë në për supermarkete, miks perimesh, janë dhe lirë, nuk është se kam në një kosto malë. Hapim gjithë masën, edhe më duhen kripa fillimisht. Duhet pasur kujdes me kripën se kemi në salsën e sojës. Jo, s'më duhet piperi të ashti, më duhet 5-star-i. Shumë pak. Një rukë qaj. Specin peperoncina, për pak, shumë pak djekës. Pra, i apim një shije djekëse, edhe kjoj loj speci nuk është shumë djekës. Vetëm sa për t'i dhëna të shumë pak piper të zi, të bluar të freskët. Salcën e sojës, një lukë, më duhet të shkoj me masë. Dë lukë salcëve. Duhet jetë një tigani madhë, që të përnosh lëzishtë. Atë ti ke lytë në e shah? Po. Rokadrë ke bënë e? Përzirë për fundimtare. Dhe të shi s'ka në i gjithë vështirë për ty, Lorje? Absolutisht. Në kjo se s'ka gjithë vështirë për ty, e njëtë a gjithë dëpramis. Dëpramis. Kjo është rada qepës dhe vezës. Këtu kemë bëruar, më duhet të përfondoj me salcën e sojës. Dhe përgjirë përgjimtare. Salcë e sojës, duhet në rritet edhe për në pjatë, për pak dizajnë dhe shije. Vapa. Atere, po bëj pjatën gati. Bëj pjatën gati dhe neve do të prezentoj pjatën pranvisët. Në të apënim pranvisët, po.
Okej. Faleminderit Lori për kontributin. Të lutem. Atëherë, përfundoj me shumë pak piper të zi dhe salcën e sojës. Atëherë, anvisat dashura, kjo ishte edhe pjata për sot. Një risotto me perime. E thjeshtë e shpejtë. Për sa i përket shijes, le të lëm këtë mbretëreshën e degustimit. Okej, Lori. Unë e di dhe në gjumë këtë shijen e kësaj. Do pak krypë? Shumë pak. Kur të kemë mishë në shtëpi, apo, në mbushë të mëndit. Kjo e që do jetë pa dyshim, pa dyshim e gatuar nga unë. Normalisht, kjo recetë është për momentet veçanta, kur do të respektosh një të huaj. Mundësisht që tjetë nga Azia, edhe të ikë të ruri. Do me sen duhet gjenë një shok ose një shok që Aziatik që të bëjë këtë recetën. Gjenë një shok tishtë. Duhet kërkuar vetëm ka dëshira për të bërë recetën. Okej, gjenë një shok, shok që në udhe këte. Okej, miru papshim, shikojmë i nesër. Shikojmë i nesër.